Një 25 vjeqar është arestuar nga policia e shkodrës pikrisht në akuzën e mbajtës pale e tarnve dhe municionave luftarake. Nga specialistët për krimet në komisaratën e policisë e shkodrës, u bëhe arestimin flagrantës i shtetasit Eduard Gjergjvata, 25 vjeq banuas në Ranza, në jesin të bushatit. Arestimi këti shtetasi u bëhe pasi gjatë kontrolët të ushtruar brënda arethimit banesës e ti në fshatin Ranza në bushat, ku në e barak kështë shërbentës i stalë për dera, ju gjithë dhe ju sekwestruan cilësin e provës materiale, një armë zjare automatik model 56 me një kreur me 17 fishek të cilin ky shteta se mbanë të paleje. Materialet në ngarkim të këti shteta si, tashme i kanë kaluar prokurërisë redhe gjithësor të shkodrës për akuzën e mbajtës paleje të armëve dhe municioneve luftarake.